Ose shkoj vetë. He, Martoni. me mjell. Ja, ka. Kush është ajo me ty, Shpresa? Vdek shi rob, Shpresa Castro. Vdek familja, sa foli herë më ti goc. E, o, kam mjell zonin. O kari qia rob të qi Shpresën, vdek familja e Shpresa. Ja ka si me live ajo rrot kari? Shpresa vdekshin rob të çuna. I vdek familja, po si e Shpresa, qia rob. Qia E. motrën e. E pyete sa vjeç, e ka çunin 10 vjeç ajo, 10, nuk e 13 vjeç sa ka Çfarë çunin e ftime madh. bën fire? Tash. Me rob shpije, Shpresa vdek familja, e atë si është të kapa. Qia rob. Shtinja, lake, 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 lake. Atë lumt kari që ke bë mirë Jo, asaj. ka që ti ikon më pa qiherë. E, E.